Tashmë që Shqipëria është në pritje të hapjes së negociatave me Bashkimin Evropian, emisioni Arena ka sjell një analizë të plotë të sfidave që vendi ton I duhet të përballet. Në një panel me deputetë dhe akademik, u diskutua për pengesat që kanë çuar në shtyrjen e këtij procesi. Sipas kryetarit të Libras, Ben Blushi, klasa politike nuk po e gjen konsensusin për të përshtatur reformat me atë të BE-s. Reforma në drejtësi, dekriminalizimi, lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit janë disa nga gjërat që po e pengojnë integrimin. Klasa politike nuk po gjen dot konsensusin e dur për të përshtatur reformat tona me Bashkimin Evropian, zbatuar pesë prioritetet strategjike që Bashkimi Evropian I kërkon Shqipërisë. Në fakt, këto nuk janë pesë prioritete për që Bashkimi Evropian ne ka vënë ne. Janë pesë kushte që shqiptarët e kërkojnë klasës tyre politike. Për çfarë janë këto? Reforma në drejtësi, e cila është kryer vetëm letër dhe është bllokuar. Dekriminalizimi patjetër si proces gjysmak edhe I papërfunduar. Lufta kundër krimit të organizuar dhe edhe korrupsionit me theks të fortë te kanabizimi I vendit. Reforma zgjedhore, dikush thotë është kusht, dikush thotë është kriter, por është gjë që u përmend nga kancelaria Merkel, çka eksportojmë? Ose drog, ose material njerëzor. Pra ose emigrant, ose kanabis. Edhe mendon që Europa është sterile, nuk e shef dhe duhet na tolerojë ne, nuk e di për çfarë arsyesh. Kjo shpjegon edhe ftohtësinë e zonjës Merkel. E cila nuk mund ta imagjinoj dot se si vendi lider I Bashkimit Evropian nuk është absolutisht ndikuar nga çfarë ndodhi një javë përpara në Tiranë dhe ishte për mua naive që sulmoi deputetin e Bundestagut sikur ishte ai fajtor për këtë gjë. Për deputetin Aldo Bumçi, e gjitha kjo ka ardhur si pasojë e keqeverisjes. Unë mendoj që çfarë ka ndodhur është rrjedhoi e qeverisjes. Pra është rrjedhoi logjike. A është lajmi keq që ne nuk marrim negociatat? Po, por është lajmi keq që vjen nga lajmi keq e drogës. A është droga lajmi keq? Po. A është lajmi keq që ka krim politik? Po. A është lajmi keq që zgjedhjet preken? Të gjitha këto lajme të këqija sjellin lajmin e keq që nuk hapen negociatat. Akademiku Lisen Bashkurti ngre një nga problemet më të mëdha që po përballet Shqipëria, kultivimi I lëndëve narkotike dhe sipas tij kemi hyrë në rrugën e Kolumbisë. Shikon, neve që kemi hynë rrugën e Kolumbis, kjo është kret të qartë. E pritëm me entuziazm goditjen që u bë në Lazarat, dhe mendum se do ketë një seriozitet dhe angazhim sistemi sigurisë kombëtare për të parandaluar zgjerimin, e vërtet është që ne kemi dështuar si shtet me kanabizimin. Dhe Shqipëria ka hynë në linjen më të keqet mundshme lidhur me drogat dhe traficit. Duke u ndalur tek integrimi, Ervis Iliazaj tha se loja politike me integrimin dhe mungesa e vullnetit për bashkëpunim mes forcave politike janë vetëm disa nga problemet e këtij procesi. Është bërë një lojë e madhe politike me ëndrrën evropian të shqiptarëve apo jo, për kapital elektoral, siç e tha dhe zoti Blushi. Dhe un ka një mungesë vullneti ose një mos bashkëpunim të forcave politike që është e qartë. Dhe un do të thosha këtë gjë që përtej defekteve që kanë pasur majorancat aktuale, mos ta harojmë dhe të gjithë e dinë që opozitat nuk është se kanë qenë ndonjëherë bashkëpunuese. Pikërisht nuk kanë pasur luksin që të jepni këtë kapital politik dje dhe sot. Për sa I përket kapjes së administratës publike nga qeveria, Aldo Bumçi mendon se ka ardhur koha për një pakt politik lidhur me këtë çështje, ndërsa Blushi thotë se administrata publike ka nevojë për një reformë të hartuar nga ndërkombëtarët, pasi tashmë partitë nuk po konkurrojnë më me ide, por me vende pune.